Sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres bëri thirrje për diplomaci në zbutjen e tensioneve mes Rusisë dhe Ukrainës. Në një deklaratë përshtyp Guterres tha se është shumë i shqetësuar mbi tensionet aktuale dhe rritjen e spekulimeve mbi një konflikt të mundshëm mushtarak. Çmimi i vuajtjes njerëzore, rënimit dhe dëmit ndaj sigurisë europiane dhe botërore është shumë i lartë sipas tij. Në niset javës, sekretari përgjithshëm zhvilloi një takim në Riet me ministrin e jashtëm të Rusisë Sergei Lavrov. Guterres tha se do të qëndrojë angazhuar plotësisht në orët dhe ditët në vijim. Mesazhi im është i qartë. Nuk ka alternativë tjetër përveç se diplomacisë. Të gjitha çështjet, përfshirë ato më të vështira për tu ndjekur, duhet të trajtohen dhe zgjidhen përmes kuadrit diplomatik. Unë besoj se ky parim do të mbizotrojë. Guterres tha se si sekretari i përgjithshëm është detyra e tij të bëjë thirrje për respektimin e plotë të Kartës së Kombeve të Bashkuara, që është një shtyllë e rëndësishme e ligjit të ndërkombëtar. Ai citoi pjesë të nenit 2 të Kartës së Organizatës, që thotë se të gjithë anëtarët duhet të zgjidhin konfliktet ndërkombëtare përmes mënyrave paqësore, që të mos rrezikohet paqja, siguria dhe drejtësia ndërkombëtare. Sipas tij, është koha për të zbutur tensionet në teren dhe këtu duhet të përqendrohen deklaratat publike. I kam mirëpritur kontaktet e fundit diplomatike përfshirë mes liderëve shtetëror, por duhet bërë më shumë. Unë pres që të gjithë të forcojnë përpjekjen e tyre. Braktisja e diplomacisë për të ballafaquar nuk është një hap drejt një rrugë, por një marshim drejt humnerës. Mos dështoni në kauzën e paqes. Aktualisht janë 1661 persona staf i Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Ukrainë, përfshirë 1421 ukrainas dhe 220 të jashtëm. Marrëdhëniet Rusi-Ukrainë qëndrojnë të tensionuara me të dyja palët që kanë shpërndar trupat e mëdha ushtarake në kufi. Shtetet e Bashkuara, Ukraina dhe NATO kanë akuzuar Rusinë për mbledhjen fillestare të trupave në kufi të Ukrainës dhe për përgatitjen për një sulm, diçka që Rusia e ka mohuar. Moska nga ana tjetër argumenton se aktivitetet e NATO-s kërcënojnë kufit dhe se ka të drejtën të mbrojë territorin e vetë.